Në fakt, Greqia është shtet i njohur për arkeologjinë e saj, por duket se një zbulim i cili ka dyshime se mund të jetë një vepër arkeologjike dhe historike me vlerë historike është zbuluar së fundmi në Kaçanik. Për të marrë më shumë detaje sa i përket këtyre zbulimeve, të cilat u bën gjatë kryerjes së punimeve për një parking në 9 oktor, është Dardana Dauti, e cila është drejtoresh në drejtorinë e administratës së përgjithshme në komunën e Kaçanikut, e cila do të na sjellë më shumë detaje. Zonja Dauti, faleminderit shumë për kohën e nderuar. Faleminderit juve. Zonja Dauti, apo na tregonit lutem se për çka bëhet fjalë, pra si duket komuna edhe ka marrë një vendim sa i përket punimeve atje. Po sigurisht. Meqen se projekti është iniciuar nga drejtoria e administratës përgjithshme, është një projekt i cili vlerën e parashikuar e arrin dikon 445.000. Projekti është dyvjeçar dhe zhvillohet në dy faza. 115.000 më falin për vitin 2023, ndërsa për vitin 2024 vlera e parashikuar është 330.000. Menaxhohet nga dy menaxherët e kontratës, zotëriu Rufat Muça dhe zonja Johona Hoxha. Gjatë zhvillimit punimeve nga kompania e kontraktuar lidhur me këtë projekt, janë hasur disa bazamente të mureve të vjetura nga arkeologët e komunës Kaçanikut. Dhe në koordinim me ta, jemi njoftuar edhe ne, në konkretisht në kryetari komunës zotëriu Vishi dhe zotëriu Ilasi, të cilët kanë kërkuar nga menaxherët të informojnë kompaninë kontraktuese që të ndërpresin punimet. Dhe nga dita e djeshme, nga mëngjesi ditës së djeshme, punimet në këtë projekt janë ndërpresur. Zonja Dauti, zonja Dauti, keni informacione për çfarë periudhe datojnë këto bazamente të cilat janë gjetur tek punime që po kryeshin në komunën e Kaçanikut për parkingun nën toksor? Me saktësi jo, ende nuk kemi marrur ndonjë vendim dhe vlerësim përfundimtar nga Instituti i Arkeologjisë së Kosovës. Gjatë ditës së sotme kishim në inspektim inspektorët e trashëgimisë kulturore, të cilët në teren kanë parë nga afër gjetjet e arkeologjike dhe kanë kërkuar që punimet të qëndrojnë të pezulluara deri në vlerësimin përfundimtar nga Instituti i Arkeologjisë së Kosovës, të cilët po i presim në ditët në vijim të dalin dhe të bëjmë vlerësimin dhe raportin përfundimtar për të na mundësuar edhe neve të ecim tutje me procedura. Zonja Dauti, në bazë vlerësimit që kanë dhënë nga ky institut, pra nga Instituti i Arkeologjisë së Kosovës, pra punime do të ndërprehen vetëm në vend punishte apo është kërkuar që të mos punohet edhe në zonat e afërta të këtyre gjetjeve? Jo, punimet do të pezullohen në gjithë zonën e cilën zhvillohet projekti, me qenë se zona është jo edhe shumë e mode dhe mund ketë ndikim të dëmtojmë diçka të tillë të ngjashme që mund ketë vlerë për gjithë qytetin e Kaçanikut, e pse jo edhe për Kosovën. Po, sigurisht. Edhe një çështje krejt të fundit, se kam pa reagime në përgjithësi dhe në lidhje me busin e veprimtarit Sali Bajra, doja vetëm një sharim nga ana e komunës së Kaçanikut. Busi është larguar përkohësisht, do të vendoset diku tjetër apo do të rikthehet prapë në vendin se ku ka qenë? Me qenë se busi është larguar përkohësisht, me qenë se ka kërku nevoja për realizim në këtij projekti, edhe ne nuk kemi qenë të informuar me thënë të drejtën, sepse ishte diçka momentale dhe rastishme, ne nuk e lejuam që të dëmtohet bustin, këtë mënyrë deshëm që të arruajmë atë dhe të vendosim sërish në vendin ku ka qenë, do me thonë, ndërsa sa i përket projektit, a i parashia të vendoset në një pjesë tjetër, normalisht nëse familja e përkrah këto edhe janë pajtimit. Jemi në kontakt me familjarët e zotëriut në fjallet dhe mendojmë që do të bëjmë zgjidhjen më të mirë të mundshme për gjithë qytetarët e Kaçanikut, sepse figura e Sali Bajrës është figurë që na e vlerësojmë shumë pa dyshim e krijt Kosova. Jemi krenar për një figurë të tillë. Mirë, zonja Dauti, faleminderit shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë dhe informacione që solle për shikuesit tanë, sigurisht pak të limituara me qenë se është Instituti Arkeologjik i Kosovës ai që do ta thotë fjalën e fundit, pra nëse kemi të bëjmë me artefakte të cilat kanë vlerë historike për Kaçanikun, por sigurisht edhe për gjithë Republikën e Kosovës. Shpresojmë të jetë kështu dhe sigurisht Kaçaniku të shtohet edhe një monument që do të tregoj për të kaluarën e saj. Faleminderit shumë. Faleminderit juve, sigurisht, shpresojmë edhe ne për më të mirën të mundshme. Faleminderit, derisa arbresha do të